Për shkak të shfaqjes së rasteve me koronavirus, 22 shkolla janë detyruar të mbyllen në Francë. Lajmi është bërë me dije nga ministri i Arsimit Jean-Michel Blanquer në një intervistë për mediat vendase. Ministri konfirmoi se 12 shkolla janë mbyllur në Francën kontinentale dhe 22 në ishull La Réunion. Nëse shfaqen më shumë se 3 raste me COVID-19, atëherë merret vendimi që shkolla të mbyllet, ka bërë me dije ministri francez. Më shumë se 12 milion nxënës në të gjithë Francën u rikthyen këtë të martë në shkollë, pavarësisht shqetësimeve të disa prindërve dhe mësuesve.